Po tashi nuk mund të ndërhysh si suflera aty nga vendi. Të lutem. Të lutem, respekt për kolegët. Të lutem, zoti Bardhi, e ke bër. Të lutem. Qetso. Po çfarë ka hyrë valla? Po qetso. Qetso. Një sekondë, një sekondë. Po problemi është qetso. Qetso ti, ne e ke si. Po ne e ke si. Ora zotë i dashur, tani kam një çik pamë si të mirë se ti më kështu më dha. Por unë s'kam pa në një herë shumë. Mirë. Por ai po ndihet i vrarë tash, unë sa të bëj shkretin. Unë jam unë. E shoh sa seriozisht e keni.